Barack Obama bën nesër betimin si presidenti 44 i Shteteve të Bashkuara në shkallët e Kapitolit, një ndërtesë kjo e ndërtuar pjesërisht nga skleverit në kratë, së cilës ngrihet një gjykatë që dikush sankcionoi se zezakët nuk mund të gëzonin të njëjtat të drejta me të bardhët, dhe jo shumë larg monumentit të një presidenti tjetër i cili u dha lirinë skleverve. Zoti Obama ishte vetëm 2 vjeç kur u miratua akti i të drejtave civile që ndalon dallimin racial në Amerikë. Megjithatë, për shumë ka qenë e paimagjinueshme zgjedhja e një presidenti afrikano-amerikan. Pritet që inaugurimi i presidentit të 44 amerikan të karakterizohet nga po ai simbolizëm që përshkoi fushatën e tij e që mbart sigzimin ashtu edhe dhimbjen e historisë. Kolegja Laura Konda i hedh një vështrim ceremonive të inaugurimit të presidentëve në vite në prag të inaugurimit të presidentit par afrikano-amerikan të Shteteve të Bashkuara. Inaugurimi presidencial e Kazanafillën në vitin 1789 me betimin e presidentit të parë të Shteteve të Bashkuara, George Washington. Ky ritual ceremonial ndahet në tri faza. Ai fillon me betimin e presidentit me dorën mbi Bibël, vazhdon me fjalimin e tij ku përvijohen synimet kryesore të administratës së re dhe përfundon me ballon e përgjithshme pas inaugurimit. Këtë vit inaugurimi do të jetë i veçantë dhe historik, sepse Barack Obama është presidenti i parë afrikano-amerikan në Shtetet e Bashkuara. Në të njëjtën kohë, ashtu sikur se John Kennedy, ai përfaqëson një gjeneratë të re, një gjeneratë për ndryshim. Inaugurimi presidencial është një moment historik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas amendamentit të 20 të Kushtetutës, duke filluar që nga viti 1930, në mesditën e 20 janarit fillon zyrtarisht nga puna si president, personi i cili zgjidhet më 4 nëntor përmes zgjedhjeve të drejta dhe të lira. Procesi inaugurimi shënon transferimin paqësor të pushtetit nga një administratë në tjetrën. Këtë vit ai sjell në të njëjtën kohë kalimin e pushtetit nga Partia Republikane në atë Demokrate. Ishpunonjësi i Bibliotekës së Kongresit, historiani Marvin Krenz, thot se kalimi i pushtetit në Shtetet e Bashkuara është zhvilluar kurdoherë pa probleme. Asnjëherë nuk ka patur në një përpjekje uzurpimi nga ana e personit apo e partisë që ka humbur zgjedhjet. Të gjithë e pranojnë kundërshtarin, madje gjatë ceremonisë që ndrojnë pranë tij. Betimi i presidentit prej 35 fjalësh është i shkruar në Kushtetutën Amerikane. So help me God. So help me God. Congratulations. Allen Lichtman, profesori historisë në Universitetin Amerikan të Washingtonit, thot se duke shënuar fillimin e një mandati presidencial, inaugurimi është një mundësi që jepet presidentit të ri për të shpalosur idetë dhe politikat që do të udhëheqin presidencën e tij. Inaugurations are so memorable. Inaugurimet janë një ditë e shënuar, sepse ato janë rituali më i rëndësishëm politik për të kuptuar më mirë edhe për partësitë që do të ketë presidenti i ri i vendit. And priorities of the new president are going to be. Shumë nga fjalimet presidenciale kanë hyrë në histori. Mbahet mend për shembull George Washingtoni, të cilit më 1789 i kishin përgatitur një fjalim 70 faqesh që ai e hodhi poshtë, duke thënë një fjalim për një paragrafi. Po ashtu kujtohet fjalimi i presidentit Ulysses Grant në vitin 1865, pas përfundimit të luftës civile, kur ai tha: "Le të bëjmë paqe." Abraham Lincolni, fjalimet e të cilit në të dy inaugurimet njihen si kryevepra të prozës së gjuhës angleze. Kujtojmë këtu thënien e famshme të Lincolnit: "Me keqdashje ndaj askujt, me mirësi ndaj të gjithëve." Mbahet mend thënia e Franklin Rooseveltit në fjalimin e tij në kulmin e depresionit të madh në vitet 1930. "E vetmja gjë nga e cila duhet të friksohemi është vetë frika." Njerëzit të mbledhur rreth radios dëgjonin atë ditë fjalimin frymëzues të presidentit Roosevelt, duke shpresuar për rimëkëmbjen e shpejtë ekonomisë së vendit. I paharruar mbetet fjalimi frymëzues i John Kennedy-t: "That the torch has been passed." Pishtari po kalon tek një gjeneratë e re amerikanësh të lindur në shekullin e 20. Ai bëri thirrje për pjesëmarrje dhe sakrificat e popullit amerikan për të mirën e përbashkët, duke u drejtuar popullit me frazën e famshme që hyri në mendjen dhe zemrat e njerëzve: "Mos pyesni se çfarë mund të bëj vendi për ju, por çfarë do të bëni ju për vendin."
Po ashtu mbahet mend thënia e Ronald Reaganit se qeveria nuk është zgjidhja, por problemi. Në fjalimin e tij me tone lirike, Bill Clinton i përmes figurave të fuqishme letrare theksoi rolin e demokracisë amerikane në botë. Barack Obama do ta bëj betimin duke vendorën mbi Biblën e Abraham Lincolnit. Kjo zgjedhje e tij është simbolike. Në këtë mënyrë ai tregon se i bën homazh Lincolnit si udhëheqës dhe në të njëjtën kohë tregon se Lincolni do të shërbejë si një model për të. Historiani Marvin Krenz thot se prania e Biblës gjatë betimit nuk është e domosdoshme, por një traditë e trashëguar që nga George Washingtoni, të cilën e kanë ndjekur shumë president. Well, I think that in a way Obama is... Me marrjen e Biblës së Lincolnit, mendoj se Obama po përpiqet të ndjek hapat e Lincolnit. Megjithëse fjalimet e presidentëve janë të larmishme sipas tematikës që ata dëshirojnë të zgjedhin, ato kanë edhe elemente të përbashkëta. Ja si shprehet historiani Alan Lichtman. Well, the common message of course is that the country is strong. Mesazhi i përbashkët që presidentët i kanë dhënë amerikanëve është se vendi është i fortë dhe se do të jetë në duart të sigurta. Në fjalimet e tyre, presidentët nuk japin hollësi të politikave të tyre, por ide të bazë që do të udhëheqin administratën e ardhshme. Historianët Krenz dhe Lichtman janë të një mendimi se ardhja e Barack Obamas në shtëpinë e bardhë ka një domethënie të rëndësishme historike. Vetë shtëpia e bardhë është ndërtuar nga sklavrit. Raca ka qenë një plagë e shoqërisë amerikane. Vetëm në vitet 1960 u miratuan ligje që lejonin afrikano-amerikanët të merrnin pjesë plotësisht në jetën politike të vendit. Historiani Lichtman thotë se Barack Obama, si i pari afrikano-amerikan, erdhi në shtëpinë e bardhë shumë shpejt nga sa mendohej. Barack Obama e zhvilloi fushatën si presidenti të gjithë amerikanëve. Dhe ai premton ndryshime kur vendi ndodhet në një krizë të thellë ekonomike dhe kur 90% e amerikanëve janë të shqetësuar për të ardhmen e vendit. Amerikanët kërkojnë ndryshim dhe besojnë se atë do ta sjellë Barack Obama. Për Ditarin, Laura Konda, Washington.